Kjo shkom për ata që si kom po më ti e me ta jo më rrit. Krej shuk të mi, qaj më nësët edhe kuja më nësët, kanë me rrit. Krej shuk të mi, krejt për njonin edhe njonin për krejt jenive naki. Krej shuk të mi, edhe ju që jeni me nive edhe na jetë një dashni. Jeni krej shuk të mi,